Kavaja përkujtoi sot 36 vjetorin e rënies së dëshmorit të parë të demokracisë Josif Budo me një ceremoni të organizuar në qendër të qytetit. Në aktivitet morën pjesë familjar të dëshmorit, përfaqësues të pushtetit vendor, drejtues të Partisë Demokratike, antar të shoqatës 26 Marsi, si edhe 10 qytetarë. Sipas traditës, ceremonia nisi me interpretimin e bandës frymore të qytetit, e cila ekzekutoi pjesë muzikore në ndërim të figurës së Josif Budos. Fjalën e hapjes e mbajti kryetari i Bashkisë së Kavajës, Fisnik Qosja, i cili vlerësoi figurën dhe sakrificën e dëshmorit, duke theksuar se emri Josif Budos mbetet simbol i luftës për demokraci dhe liri. Në gjithë përkujdesin e Bashkisë Kavajës sot e nderojmë me një bust siç ka hije, siç ishte viti që kaloi për vjetor. Jemi më krenar se kur, sepse Josif Budo derdhë në Bronxin, në cilin ai jo vetëm se meriton, por gjithë secili prej nesh, gjithë secili prej qytetarëve të Kavajës është krenar për veprën, për sakrificën, për mundin, për gjakun që ka derdhur për qytetin, por jo vetëm, por edhe për gjithë Shqipërinë. Vepra e Josif Budos, gjithë secili prej nesh na bën krenar dhe ne çdo ditë ecim në hapat dhe në ato që ai dha për demokracinë. Në fjalën e tij, Qosja përcolli edhe një mesazh politik, duke deklaruar se Kavaja ka qenë dhe mbetet djepi i demokracisë, ndërsa u shpreh se qyteti duhet të vazhdojë të drejtohet nga forcat e djathta. Sa kohë ne jemi këtu dhe nuk i hapim rrugë kujt që mendon që vjen Kavaja dhe e ka si pelegrinazh, por Kavaja është djepi i demokracisë, Kavaja do mpull, Kavaja do përkushtim, Kavaja do vëmendje, të cilët vetëm Partia Demokratike dhe vetëm ne ja kemi dhënë. Më pas, kryetari i shoqatës 26 Marsi, Tahir Okshtuni, bëri apel për ruajtjen e kujtesës historike dhe për vlerësimin e figurës së Josif Budos, duke theksuar se sakrifica e tij nuk duhet të harrohet dhe se historia duhet të dokumentohet me përgjegjësi për brezat që vijnë. I bëj thirrje të gjithë shkrimtarëve të Kavajës, i bëj thirrje njerëzve të Pemës që ta shkruajnë historinë origjinale, sepse kjo histori ne si Kavajës në bën krenar, sepse duke qenë krenar, ne jemi edhe si kryeqytetar të parë të Shqipërisë, sepse sakrifikuam për një demokraci, sakrifikuam për liri. Edhe kryetari i Partisë Demokratike Deka Kavaj, Rudin Hylviu, përkul me respekt përpara figurës së dëshmorit, duke theksuar se liritë dhe të drejtat që gëzojnë sot qytetarët janë rezultati i sakrificës dhe gjakut të Josif Budos dhe të gjithë atyre që kontribuan për vendosjen e demokracisë në Shqipëri. Me përgjegjësi të madhe për Josif Budos, sepse ai sakrifikoi jetën e tij për demokracinë. Dhe duhet ta ditë mirë se demokracia i ka themelet Kavaj dhe po këtu nga Kavaja ne do ta ndryshojmë dhe këtë regjimin e sotshëm, ashtu si dha jetën Josif Budo dhe burrat dhe gratë e Kavajës janë të gatshëm që ta ndryshojnë sistemin e sotshëm. Në përfundim të ceremonisë, të pranishmit vendosën kurora me lule pranë bustit të Josif Budos në shenjë nderimi për jetën dhe veprën e tij. Omazhet vijuan edhe pranë bustit të dëshmorit të kombit Indrit Cara, i cili dha jetën në luftën për çlirimin e Kosovës, ku përfaqësues institucional dhe qytetar vendosën gjithashtu kurora me lule. Ceremonia u mbyll me një koktejl të organizuar nga organizatorët, ku morën pjesë familjarët e dëshmorëve, të ftuarit dhe qytetarët e pranishëm, duke përmbyllur aktivitetin përkujtimor, kushtuar figurave që kanë lënë gjurmë në historinë e demokracisë dhe të kombit shqiptar.